Gjithsesi, një loj e re, një loj gjuetie, apo me thënë ma shkurt edhe ma direkt, një loj me prashkë. Kush s'ka lujt prashkë, më t'jam si në super sigur. Ta shohim lojen në vazhdim se cila do t'jetë ajo. Lufta me Aztëk. Koha nuk është e limituar. Kjo loj ka 15 pik. Loja e radhës, lufta me Aztëk. Një luft shumë e bukur, ta shohim se kush kë do t'a godas. Cilt janë ata titan e kësoj gares. Alketa kësoj radhe. Alketa, një duart rogitje për Alketen. Alketa të pozicioni, edhe Gjezidja. Të dy garuset janë gati për këtë luft. Në pozicion atje, nuk keni drejt, ashtu si që patë edhe në prezentim, nuk keni drejt i Aztëkun me dy duar, edhe nuk keni drejt me godit me duru se diqka. Vesh me një duar? Vetëm me një duar. Luja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Pozicion edhe e rrë. Luja starton. Që s'ka është gati për raundin e partë të kësaj lufte me Aztëk, shohim se kush do të pësoj e para. Është Alketa që është një me zero e para. Një me zero për Gjeziden, rrim pozicion. Raundi i parë për ekipin e Pjetër Mudit. Nisim me raundin e dytë, kush do të fitoj këtë raund, shohim, a do tjetë Gjezidja apo Alketa. Është Alketa, sërish ajo shërzohet. Gjezidja 2-0 në pozicion, lutëm, Alketa në pozicion, pak për qëndrim. Edhe raundi 3. Shrojë ma do të arritë, kushtoj e përfin Alketa. Gjufte ashtë për mes tyre dy garueseve. Vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak. Mikrofoni, vetëm pak. E, që më mërqovë nga. Mikrofoni. Okej, këtë në pozicion, pozicion i lutëm. Zide! Pozicion, jeni gati. Do të me në mytë që ziti Alketën. Gati janë lojtarët, gati publiku, letë një lojgara! E pësoj, ma do të fitojnë në një pikë. Universiteti Aukë nuk arrinë të lojkëta. Tri raunde për Pjetër Budin. 3-0, raundi 4. Kur t'jeni gati? E tani, duhet të luftojnë për derin e universitetit. E di, me një orë. Ta fitojnë së paku një raund. Alketa. Ja që di plonin. E sërin fitojnë që zidja. Ashtë dhe një orë. Ashtë dhe një orë. Skifter, a ishte rundi i katërt. Po, rundi 4. Edhe një rund nga kanë ditë. Edhe një rund të rimë. Gati. I kësha lutë sigurimin që në droja për skinës. Ma mirë. Qo se e një gati. Jay-Z një avantaj 4 fitore. Shumë afer që ti fitoj të qitha round të Gjezidja. Gjuj e jasekin. E, qojmë. Ej, gjuja një shonë, gjuja një shonë. A do të arritë, a fitoj një pikë së paku, Alketa. Gjoja të të rritë, të të rritë të gjoja. Alketa e bëri me hile, s'ka me kopja së tekën. Nuk duhet. Gjësëse, gati jemi edhe për raundin e 5. Një show shumë interesantë. Jeni gati? Ej, gjithë e shpirë. Nisë dhe raundi 5 dhe një mundësi për Alketën që ta ndjerë së paku një fitore. Anire! Në këtë luftë me Gjezidën.
A do të arrita me i këta me jo. Përfundon me fitore të Pjetër Budit. Zezire. 15 pikë të reja për ekipin e Pjetër Budit. E mirë. Shumë bukur, Zezire. Shtumë, së pasi së kapën për flakë. Këtë fitore... Këtë fitore ekipit të Aukut i Soli Gjezidja, 5 lojtë të fitura në 5 randet, lojtë shumë e bukur, Gjezide, a je lodhur? Shumë. A më nëshma të regu pak, që shumë more teknikën? Pas disa humbe për shumë, ja, merë porta. Uqia për fitore. Gjësese, ta shumë tani edhe rezultatin. Rezultati është afruar, 30-20 për ekipin e Aukut. Akoma në përfi është ekipi Aukut.